Un kom pas raste, ku ushtori jam ka qojt, mu ka duft aksionet kur i kina morë me zhjell, cilë të janë ma të shka. Se unë kam qenë komandant kompaninje. Në batalionin e pori Mirali Shoni, brigoda 121, me tjashori ku manuvë. Ka pas ushtarë që ka kohet, po mu ka duft mi gjithë dhe ma të zëtë, ma të shka të gjënë. Kanë qajt për me i marë? Po, për aksione. Orë më ka kohet pëse mu nuk më qënë në aksion. Unë ja kom ditë fuqinë dhe guzimin. A i ka pas, po për me kryqa si aksion është me zdojnë, me zonë pritat, nuk ka qenë. Po. Edhe mu ka dosht. Kjo është ajo. Unë sakrificë për një ditë, po ja u thamë edhe një. Me 9 maj, jo, 9 prill, 99-et, merdhë komandant i Togut, me Edi Bityqi dhe Suleiman Bityqi, ushtarin i si speciale arbre, të unë në Berish, me 8 maj, e kisha pasën e ditë lindjen, se kom ditë që më karonë men, me 8 prill, më falë, kur erdhën të ajna hordë me të auru, ditë lindin, të dhe për në anë, të doser, pe i maholës zjamins, nërlatë, për shkujnë të insmanicat tërpezës, ku shkujnë për kleqë, të abonë me dole, kishëm populatën, në përshpija, të me di, komandantit të ugët, thash me di, nuk do të më gutë, se nuk banë në me pësu. Edhe dule një vrajtën ata dy shkipë, me një fortë sirë, për ditu e nëshin, sës njëshin, dulën në asfalt, edhe i ka njëllë që është njëllë policia sët, edhe i vrajten, njënin e vrajten, njënin e plagunë dhe ka i, se ishin, nuk ishin 300 metra forca sërbe ku ishin të pozicionume, edhe erdhe në ta e murën kufume, në i tjetëri ka i, ja u murën e ormet, se ormet ju metën aty, me 16 prill, jam sënë bashkë aso e loqë, ku mu ka vro me dhja dhe syla. Si hakmori. Si hakmori. Nuk unë gopën me atonës, po me humbjet cilat i patë nërlatë, u këthy me 17 prill dhe boni masokër në Poklek. Ku edhe i ka djekë për së gjollë, nuk unë gopë. Me 18 prill, ja kam synë bjeshkëve të Berishës, pikrisht në Lapushnik. Guri i gradinës e Lapushnikut është kalo, shkamb i pashkelur kur. Unë e kam vepru aty me ushtarët e me. Ka qenë, kam pas ushtarët në brigadës 113, 114, nisit i Orbri edhe kompaninja e porë. Tugu i porë, mas shumë. Ku i kam dëvrëm 5 ushtarë për mrena 4 orë, i kam 6 plagusë. Nuk e kom ditë për fatin e tyne të plagusë. Ku është bon luft, fytëm fytë, me forësat sërë. Ka qenë, ata kanë posë, edhe një hëna kanë gju me Pragë, me tenka, për me ardhë kam sërija të jofë. Sa aty me tenka me automjetë o konzorë me hinë, po me në ofru ofër. Po thamë, edhe në kanë ofru, mu ka vrohë Halim Bajraktari, i Drenosit, mu ka vrohë Ramadan Bityqi i Gjurgjicës, mu ka vrohë mentor Morina i Komoronit, ushtore një si speciale, mu ka vrohë Islam Kastroti, edhe mentor Goshi. Gjoshtjën të plagusë. Po të thamë, po duhet me e cikë edhe ketë. Duhet t'i falenderohum edhe ushtaragve cilët kanë qenë me ne. Tahir Sinoni, nuk ka qenë në atë betej, po fuqia ti ka qenë e pa mëkshme. Bardhyl Tahiri, Gjavit Sadria, Muharrem Suleimani, oficer të karierës, kanë qenë këtu të na. Na e këna morë, se unë e kompo 70% pa e kryja shërbimin ushtara. Ata na kanë mësu për vujen e vetë, luftaro.
Og kom Shaban Droga in djertash. Og kom te un në Berish, og kom shef operativ. Gjithë oficert e karjerës që kanë orë në luft, ju ata që s'kanë orë, na kanë dhonë një fuqi, një kurajë, duhet me falëndërku. Duhet me falëndëru Shqiprinë dhe popullin shqiptar. Kom pos shumë shuk pe Shqipërije që kanë orë, kanë bon luftën të na. Ata për mu, edhe për këtë familjen tim edhe popullin e Kosovës, janë të shajtë. Ata kanë pos vendin e vetë lirë. Januar, më njërë po kërë e këna dhonë betimin, na e këna dhonë betimin që mi bashku truet shqiptore, po nuk, po bëllë këna rritë, por që shi nako, kuj nako.